initiative from Kosovo actually was focused on distant education. So Antigona, can you share with us your thoughts and your insights on the project? Yeah, thank you so much, Dana. Christina just gave a wonderful briefing of what I'm going to follow up next. But again, I'll also respect the language thing. I'm going to switch into Albanian. Jam Antigona Uka dhe fillimisht përshëndes gjithë dhe falenderoj për mundësinë që më keni japur për me qenë pjesë e këtij paneli. Unë drejtoj Qendrën Kosovare për Mësim Digital në Kosovë dhe KCD-ja, pra Kosova Center for Digital Education, ka pas fatin e madh që të jetë pjesë e konsorciumit për ngritjen e angazhimit shtetar drejt agjendës digjitale, përkatësisht siç e përmendëm edhe me projektin Avokimi për integrim digital në sektorin e arsimit. Goxha interesant është historia e qendrës cilën unë udhëheq, kemi filluar në 2015-ën, kur nuk është ditë fare për aranjimin dhe krijimin e mësimit digital në rajon. Unë deshta veç me bo një pyetje fillimisht, po më intereson sa kemi përfaqësim të rajonit këto, nëse mundeni ata që janë të Kosovës me ngrit dorën. Okej, 4. Ata që janë të Maqedonisë me ngrit dorën. Okej. Malit Zi. Okej, Serbisë. Okej, në Shqipërisë? Okej, vjen shumë mirë. Edhe po shoh që kemi domethënë edhe njerëz jashtë rajonit. Bosnjën nuk e përmenda, nuk i dia kemi përfaqësues Bosnjës. Janë disa fakte që do t'i ndaj me juve gjatë këtij prezantimit që kisha pas shumë dëshirë me reflektu në secilin prej vendeve për cilit vini. Unë nuk besoj që kam pas dallime shumë të mëdha, sidomos sa i përket angazhimit të qeverisë dhe angazhimit shtetar në krijimin e një ambienti sa më të pavarur mësimit digital. Na po flasim shumë për agenda digitale dhe për iniciativa digitale të rajonit, po edhe Europa, madje agendën e parë digjitale për mësim digital ka kriju në 2018 dhe ka qenë strategjia e parë për mësim digital 2018-2020. E dyta është iniciuar në 2020-2027, është strategjia e re që kemi. Domethënë gjithë Evropa ka qenë kaosin e ngjajshëm që ka qenë rajoni, po sa i përket aftësive mundet me qenë që kemi dallim shumë të madh. Pra, këto planet evropiane përfshin edhe korniza për zhvillimin e menaxhimit të mësimit digital, zhvillimit e infrastrukturës teknike digjitale, edhe korniza tjera ligjore infrastrukturore. E këto korniza quhen korniza evropiane për kompetenca digjitale, edukative, të qytetarëve, të programeve të tjera. Gjitha këto korniza digjitale tashmë janë duke u mundu të përfshihen në për strategji. Besoj të secilit prej qeverive të rajonit tashmë, e di për siguri që është pjesë e strategjisë së digitalizimit të arsimit në Kosovë, domethënë përfshirja e kornizave të mësimit digital evropian. E si KCD edhe si pjesë e iniciativës që kemi marrë brenda ICED-s, ne kemi pas për qëllim me stimulu shtyrjen dhe me shtyp përparimin edhe zhvillimin e mësimit digital në Kosovë dhe vazhdimisht me avoku për ngritjen e vetëdijsimit të mësimit kualitativ digital. Siç e përmendi Kristina, mësimi online gjatë pandemisë nuk ka qenë as pak kualitativ, sigurisht kuptohet me që nuk kemi pas shoqëri të përgatitur mjaftueshëm për me kriju materiale të momentumit digjitale dhe ato materiale të cilat janë kriju ad hoc për secilës qeveri nga sektori i mësimit digital njihen si mënyra të vetme të mundshme të cilat qeverit munden me ndërmarrë në një krizë të tillë. Por kjo neve na mundson me reflektu se si duhet me shty përpara krijimin sektorial të mësimit digital, po dhe krijimin sistematik të zhvillimit të aftësive digjitale prej shkollimit shumë të hershëm të fëmijëve, e përmendëm qerdhën, pastaj tutje kemi arsimin para universitar. Çka po flasim këtu është krijimi një sistemi ku fëmijët në moshë shumë të hershme marrin aftësi digjitale në mënyrë të natyrshme brenda sistemit arsimor, që kur të rritën ata pastaj bëhen qytetar aktiv digital dhe kërkojnë sikur mjete ashtu edhe përgjegjësi nga gjithë aktorët qeveritar për me sjell
transparencë dhe llogaridhënie. Prapë po e them që në vitet e fundit kemi pa ndërprim mjet sistemeve arsimore gjithandaj, duke I detyruar shkollat të kalojnë nga mësimi fizik në atë online dhe prapa varësisht nga situata e Covidit, po një dinamikë e tillë konfirmon se digitalizimi I arsimit është I nevojshëm për të bërë sistemin arsimor më elastik në kriza të tilla, po jo vetëm kriza të tilla. Ekziston tash një ndërgjegjësim rritje në gjitha nivelet të menaxhimit të arsimit për nevojën urgjente për zhvillimin e vazhdueshëm kompetencave digjitale në nxënësve edhe nxënësve, standardet për përmbajtje digjitale, nevojën për infrastrukturë teknologjike, integrimin e teknologjisë brenda kurrikulave. Kjo ka qenë një pjesë e projektit cilën ne kemi shtyr përpara, kemi qenë pjesë e grupit punus të strategjisë së digitalizimit në Kosovë, e që puna që kemi bërë brenda iniciativës së EISET-s na ka informuar nga terreni për më jap komente për strategjinë. Kemi ndërtuar 3 ulëmtime gjatë periudhës së projektit. Një ulëmtim ka qenë me pa ambientin e mësimit online në Kosovë dhe si e tillë me reflektu brenda strategjisë së arsimit. E dyta ka qenë për të identifikuar hendeqet ligjore brenda sistemit arsimor sa I përket mësimit digjital dhe si rrjedhojmë me jap rekomandime si me kriju sistem tutje, dhe e treta ka qenë patjetër fokusimin në minoritete, me që pavarësisht që gjithë shoqëria ka qenë brapa, komunitetet që janë të marginalizuara patjetër kanë mbetë akoma më mbrapa se sa gjithë shoqëria. Kështu që të 3 ulëmtimet neve na kanë jap mjaftueshëm brom I themi në Kosovë për të japë përgjigje tutje Ministrisë së Arsimit specifikisht, po grupit të strategjisë për digitalizim. Tash diçka shumë interesant që ndoshta ka më qenë edhe për ju është që Kosova ka shtrirje të internetit prej 99.8%. Edhe jo vetëm në rajon, po shtrirja e internetit është më e larta edhe në Europë sa I përket. Sigurisht kjo ka të bëjë edhe me numrin e popullsisë dhe me madhësinë e shtetit, po kjo është një avantazh që qeveria jonë duhet me shfrytëzu për me sjellë transformim digital përmes sistemit arsimor, tutje me kriju qytetari aktive përmes mjeteve digjitale. Pse përmenda, me qëllim e përmenda këtë përqindje se në fillim thash me reflektu në për shtetet e juja, ju mundeni me e ditë sa do pak se ku ndodhet se cili shtet sa I përket internetit. Po pse po e theksoj internetin është se nuk mundemi me ofru zgjidhje digjitale nëse ambienti nuk e favorizon atë. Në rast se kemi mangësi ose mungesë të internetit, rrjetit internetit, atëherë qoftë krijimi materialeve digjitale, qoftë mjeteve tjera teknologjike, nuk kanë me qenë shfrytëzim. Edhe kur nuk kemi shfrytëzim të këtyre mjeteve digjitale, atëherë nuk kemi me pas qytetari aktive e cila shtym përpara transformimin digital. Ndërkaq, prapë e theksoj, është tejet rëndësishme që zgjedhjet digjitale të fillojnë të përdoren shumë herët në moshë, në mënyrë që prapë e theksoj në mënyrë të natyrshme gjatë sistemit arsimor të krijohen këto hapësi digjitale. Na si qendër rekomandojmë që Kosova shumë shpejt pasi të krijojë gjithë ambientin teknologjik, me që Ministria e Arsimit është duke investuar hapshëm në krijimin e infrastrukturës teknologjike, duke e ul ratën student për kompjuter për shkolla, mandej Ministria e Ekonomisë e përmenda internetin ka shtri. Ne angazhohemi fuqishëm që spaku 2 lanë, 1 deri në 2 lanë gjatë vitit akademik, nxënës të kualifikohen të marrin në formë digjitale dhe virtuale. Këtu kërkohet punë prej fillimit të krijimit të materialeve digjitale. Kristina vetë e përmendi materialet cilat janë plasuar nëpër platforma ndryshme gjatë pandemisë, kanë qenë video incizime, e këtë sektori e njeh si mësim përmes broadcast learning, po na çka po mundohemi me shtutytje është mësimi përmes interaktivitetit, dhe nëse krijon materiale digjitale, të cilat janë të qasshme për lëndë brenda shkollave, atëherë këto kanë me mundësu krijimin e hapësive digjitale gjithë përfshirëse për gjithë studentët dhe nxënësit barabartë, që gjithë tutje për të bëhen të rritur të kenë mundësi të njëjtë apo ngjashme në angazhimin qytetar dhe kërkesën për drejtat e tyre në angazhim brenda madje dhe politik bërjes, për shkak se ka shumë rëndësi kuptimi edhe perspektiva e secilit nxënës dhe secilit të rritur mandej prej çfarëdo komuniteti që vjen.
Kjo është puna që bëjmë na në Kosovë, po shpresoj shumë të shoh qendra për mësim digital gjithandej rajonit. Jemi shumë të hapur për bashkëpunim. Ne tash kemi 7 vite që angazhohemi. As pak nuk e them që jemi mirë, po e shoh rajonin që është duke u vazhduar me u angazhu tutje, edhe si qendër jo për profit, ne do të qëndrojmë brapa, sidomos krijimin e sektorit të mësimit virtual, të sistemit brenda hapësirave qeveritare ose institucionale. Faleminderit. Thank you, Antigona. Yeah, I mean, education in general is one of the